një nivel i lartë i një substance kancerogjene u gjet në kufir inkroat në patatet e skuqura me shije speci të produara në Serbi, u njoftua në faqen e internetit të Komisionit Evropian. Produkti nuk ka hyrë në tregun kroat dhe është shkatruar nga dogana në kufi. Substanca akrilamide nuk mund të gjendet në ushqimet e freskta dhe formohet kryesisht gjatë përpunimit të ushqimit në temperatura mbi 120 grad, si dhe në lagështi të ullët që përfshin pjekjen, skuqjen dhe format të tjera të përgaditjes. Zakonisht gjendet në buk, patate të skuqura, drithra mëngjesi, biskota dhe kafe. Siç njofton Agjencia Kroate e Ushqimit, vlerësohet se prania e akrilamidit në ushqim mund të rrisë rrezikun e zhvillimit të kancerit në të gjitha grup moshat.